shpëtim Dajçi, do të na tregoj rrugëtimin e ti nga Akademia e Arteve për të vijuar studimet pas universitare në gjajtis të Moskës, Rusi. I specializuar në vijën dhe shkup, pedagog dhe antar komisioni brenda dhe jashtë vendit, antar i bordit artistik pranë teatrit të operas dhe baletit, si dhe ansamblit kombëtar të këngëve dhe valeve popullore shqiptare, udhëheqës artistik pranë Federatës së Dancit Sportiv, ku zhvillohen aktivitete në nivel kombëtar e ndërkombëtar, bashkëpunëtor në disa organe të shtypi të koreografisë dhe autori dy librave, Metodika e kërcimit klasik dhe Metodika e kërcimit duet. Zoti Dajçi na tregon përse vendosi të qëndroj besnik vendit të ti dhe profesionit ku vazhdon të kontriboj akoma. Zoti Dajçi, kur e kuptuat se pasioni juaj ishte baleti? Unë me thënë drejtë, nuk e mbaj mend sepse kam lindë me baleti. Por si datë, di këtë që kam filluar shumë i vogël në Pallat Pionerëve. Në atë kohë, Pallati Pionerëve ishte një nga qendrat ku mblidhte talentet nga gjithë qyteti. Dhe unë mas i provova disa degë, sepse edhe ishin edhe pa pagesë, ishin falas. Edhe përfundova te baleti. Profesori im atëherë në atë kohë ishte i famshmi Abedin Metuli, profesor Bido. Mas i kalova një proces aty, u regjistrova për shkollë baletit. Kjo është mbase ajo që vendosi bazat e mia në të ardhmen shumë të mirë, them, që kalova. Nga startimi juaj deri më sot, a ka kaluar koha si ato numrat e baletit që ne shohim në sken, apo asgjë nuk është aq e lehtë sa duket? Ky është një proces që fluid, kështu që kalon, dhe ti duhet arrosh që të ndërtosh një gjë të re, se nëse e ban vendin aty, ke mbetur në vend. Dhe unë mendoj gjithmonë gjërat e reja që duhet të ndodhin. Por, është dhe nostalgia normale. Unë kam patur fatin që të punoj në disa institucione, edhe pse pedagog kam qenë gjithmonë në shkollë baleti, që nga viti 1992 e deri në ditët e sotme, që i bie 30 vjet. Por, paralelisht punoja në disa sektor. Kam punuar në Akademinë e Arteve 20 vjet. Gjithmonë në lëndën baleti klasik, sepse ky ka qenë specialiteti që unë jam kap shumë fort dhe kam bajt shumë fort. Edhe e dashuroj. Përse baleti klasik? Shiko, unë kam patur fatin që të rri afër njerëzve, personalitete që ishin më të mëdhenj me moshë për mua, por që më inspironin me ato që tregonin ata për baletin klasik e për të gjitha. Ma e mëndë që ishë pedagogu ima Agrona Lia, Petrit Vorpsi, Panajot Kanaci, Luan Shtino, të gjithë ta më fliqin për baletin shumë, shumë, dhe unë nga dal, u shqeva, edhe kështu u kryu ajo, dhe tani po të më thojnë që të ndroj, nuk e ndroj dhëtë më. Profesor Dajçi i ka dhënë mësim shumë brezave dhe në asnjë moment nuk e braktisi vendin e tij. Çfarë u mban nga ishte lidhur këtu? Shumë xhënës pa kanë thënë që kanë mbaruar, edhe që mbarojnë vazhdojnë më thënë që hajde se të rregullojmë këtu, hajde se të çojmë këtu, hajde se të bëjmë këtu. E fundit për shkak ka qenë edhe në Moskë kur kam qenë me studime që ma rregulluan një shkollë për të dhënë mësim aty. Mirë, po unë jam kështu partizan i kësaj që i pari fshatit, jo i fundi qytetit. Ndalemi pak tek metodika e kërcimit duhet. Ka qenë kjo një nevojë apo dëshira juaj që doni të ta sill? Kam qenë dashuruar me librin, por jo se do bëja metodik baleti. Kjo lindi kur unë shkova në Moskë në 2000, në vitin shtator të vitit 2000, unë ndoqa studimet pas universitare për magjistratur në GITIS, Gosudars në Institut Teatral në Skuz, dhe është një nga universitetet më të mira sot për sot në Rusi. Dhe pedagogu im, Evgeni Valukin, më tha që kjo të vjet në zbatim, ashtu si që ja kanë bërë pedagogët e juj që kanë studiu pranë kësaj shkolle, tani kjo duhet shkruar, tha. Dhe ti, tha,
ke këtë detyrë të bështa. Zoti Daj, që ju i keni shkruar metodikës të kërcimit dhe shumë figura të mirë njohura kanë shkruajtur për ju. Cili ka qenë shkrimi që ka shënjuar më shumë për ju? Po, shkrimi më interesant është ish pedagogja ime në Moskë. Artistja, narodni artiste Balçoj Teatrit, Paina Nikolajevna Haçaturian. Ka bërë një shkrim një faqe të tërë. Kupto dhe unë nuk më priti menja. Por ajo që do të evidentoja është kjo, që e thot, pas kaq kohësh, nga Shqipëria, erdhi dallëndyshja e parë. Profesor, sa ju ka suportuar ju, familja juaj, në këtë rrugëtim që kërkon kaq shumë disiplinë dhe fokus? Familja është shumë e rëndësishme. Gruaja, kryesisht se vajza shumë e vogël, është 9 vjeç, Dea. Edhe ç'të them unë, sakrificat jashtëzakonshme ka bërë. Një nga sakrificat më fare, është kjo që kur ajo do të linte, ajo duhet shkonte vetë tek materniteti për analizë për të gjitha, sepse unë isha mësim. Edhe unë nuk mund ta leja dot asnjë orë mësimi. Edhe më thoshte, ore, po kjo është gëzimi më i madh i jetës, sa ti merresh me këtë punë, më thoshte mu, po ndërpritër e tha se është kjo më e rëndësishme. Është eksperienca ajo që ju bën kaq të dashur, apo metodologjia që duhet i qëndrojë besnik çdo profesor? Është shumë e rëndësishme korrektesa në një orë mësimi. Do më thonë, ti rezistosh edhe pa knajsisë nxënësit dhe knajsisë ti rezistosh çdo lloj situate që mund krijohet. Kupto dhe të ruash atmosferën. Një mesazh për të gjithë të rinjtë që ndërrojnë që një ditë të bëhen balerinë të mirë. Korrektesa. Unë në punën time pedagogjike kam qenë një ushtar artist. Dhe nëse çdo njeri e kupton këtë, do të mësoj shumë gjëra dhe do fitoj shumë gjëra. Tek unë edhe nxënësi jo i talentuar është bërë dikushi, sepse ka fituar dy gjëra që janë shumë të rëndësishme, korrektesa dhe dëshira. Po u bën këto, të gjitha bëhen. E me qënë se jemi tek brezat, si kanë ndryshuar ato? Në 92 kur kam fillu unë pedagogjin, isha pak brutal, pak i ashpër, sepse këshu shifsha ato videot e filmimet që shifsha nga pedagogët e huaj, që me shkop, pa, me bëmë e bu. Tani, ka ardhur te kjo faza ku të lutem, bëj e kështu si të mund. Ndërsa, dikur, ishte edhe me të bërtitur dhe ne që kapje vesh i kështu, po, ma i mënd, një nxënës, Leon Cino, ka qenë nxënësi im, a i fitoj në Amici, doli fitu si Amicit, u bërë shumë i famshëm, a i bërit famshëm Shqiprinë, në fakt, sepse është i pari. Dhe shkru në një nga to gazetat italiane, se jeton të edhe në Itali pastaj, shkruan të atje, tha, një njeri që u reja jashtëzakonisht në Shqipëri, tha, po që më vonë e kuptova kush ishte, ishte profesori im, tha, Shpëtim Daqe me emër. Por ai më bëri balerin, se ndryshe do të përfundoja në një rrugaçëm, tha. Zoti Shpëtim Daqe, kënaqësit ju kishim në mirëmëngjes Shqipëri. Shumë faleminderit, unë jam i lumtur që gjithmonë sa herë më fton të vëshëja, të vi, sepse jam mik i vjetër i TVSH-s,